Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka reaguar pas arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbi për energjinë. Në reagimin e saj, ambasada u ka kërkuar dy vendeve që të vazhdojnë angazhimin urgjent dhe të hapur në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Marrëveshja e sot me udhërrëfyesit për energjinë është dëshmi se kur Kosova dhe Serbia angazhohen me kreativitet dhe fleksibilitet, qytetarët në të dyja vende të përfitojnë. SBA u kërkon të dyja vendeve që të vazhdojnë të ndërtojnë këtë sukses përmes angazhimit urgjent dhe të hapur në dialogun e lehtësuar nga BE, thuhet në reagimin e ambasadës në Twitter.